Për çdo mesazh që është aty, unë kam dokumentat originale të të gjithë komunikimeve të mia. Gjë që shpresoj që nuk e kam betejën për gjyqtarët që ju thot prokurorit përgjithshëm që më ndërrisht dhe normalisht që ata do marrin vendimin që ju themi neve, nuk flas për këtë gjykat. Po beteja ime është me opinionin publik, nuk është me sistemin e drejtësisë sot. Kështu që është shumë e thjeshtë, është shumë racionale në aspektin organizativ, mendor dhe politik timin. Sigurisht që do konsultohem me miqtë e mi, brenda dhe jashtë. Nuk kam ndonjë problem për sa i përket se për shkak të teknologjisë komunikimi sot është i mundshëm. Por i ka rënë qafë Monika Kryemadhit. Dhe ti bieshin qafë Monika Kryemadhit, nuk është është gjunaf. Se s'ka në gjunaf për Monika Kryemadhin. I kanë rënë qafë Monika Kryemadhit sepse e kanë bërë Monika Kryemadhin të mendoj thellë dhe mirë se si kjo gjë të shkojë në të ardhmen. Dhe sigurisht që unë jam njëri që falë edhe kam pas harruar, po kam qënë budolaqe që falja dhe harroja. Tani do falë, por nuk do harroj. Kështu që është njerëzore. Nuk është e vërtet fare. Ky është një mashtrim, ose nga ta rrume vilën e Romana Vllautinit, spaku këtë gjë. Se vilë aty ka qënë 450.000 euro që e ka blerë Romana Vllautinja 1 milion e gjysë. E para një herë, për vilën që përmendin ata, po unë kam dashtë të marrë një vilë, pa djenin e Ilir Metës. E kam parë, kam shkuar, e kam parë, të pandërtuar. E kam menduar, sepse do të bëja, kisha shitur shpinë të bloku, dhe do të shkoja të mërja një shpi tjetër. Për shkak se ke bloku nuk jeto është, nga zhurmat e tjera dhe tjera gjëra, edhe normal. Jeton kur i ri 30 vjeç, po kur fillo plakesh, që s'ka nerva, ka pastaj hanxharin dorë për ata që bëjnë zhurmë. Shkuam, e kemi parë, ta bëjmë kështu, ta bëjmë ashtu, si mendonë, si gjithë gratë. Dhe vërtet Ilir Meta nuk ka ditë gjë. Sepse shpinë do ta bëja unë. Isha unë ajo që bëja komunikimin. Sepse do bëhesh në shkëmbim me dyqanet në pallatin tim. Siç është bërë sot shtëpia që kam kë kodra dielli me dyqanet që administron sot apo me ambientet e zyrave që administron sot syri.net. Dhe ambasadori grek e ka thënë Ilir Metës që do jemi komshi bashk. Që komshiu i ka thënë kë? Dhe unë e kam anonë të pëtë, që shpje shko mërë ti për pëtë pu? Se këshu së të pyste, nuk të falte në të drejtim. Dhe nuk e kemi marë. Dhe më pas kemi marë shpinë ke kodra djelit. Ku jetojmë? Që përsëri është marë në përmjet shkëmbimit të ambjenteve si përfaqeve të ndërtimit me shpinë ku ne jetojmë. Brënda regullave dhe ligjeve të caktuar. Përsa i përket personit në fjalë që thonë, në telefon është dhe një mesazh i Vali Bishgës, që bëhet fjalë për ligjin e unifikimit të ligjit të galerive, të minjerave. Dhe nuk ka të bëj fare për një projekt ligj që ka të bëj me